Sun and Roses. Thank you.
inima Mariei. So? Se festa e parte de pe această festă organizuar pentru întărtă de clidis inima Mariei. Njeriu i pari njeri dhe i fundit njeri të lidi në gjabene madnushme. I pari njeri më dhjet imamëve. Si trashgjimtari për kërkuarit të Zotit, Hazret Muhammed, më lejoni të nis ceremonin në emër të ti. Në emër të Zotit, për që ma të më shumë. Si Hari Gjohani, gjallëria dhe tekja, jo të është me mua. Dashuria e ju të shpëtim nga e pobrizia. Dashuria e ju është shpëtim nga skëtera. Dashuria e ju të është një banë njësi që asë një fajsë mund në shtyri. Dashuria e ju e ha fajsë si ave që ha druri. E drejtë e ju në bikë të kom është si e drejtë e prindërve në bikë omijet të tyre. Më i miri i vlazëris tim është Aliu, dhe më i miri i gjallarëve të mi është Hazreti Hamzai. Zotnia i pari i arabëve është Aliu. Aliu është vëllai në të botën dhe në botën tjetër. Aliu i biri i Butalibit zotron sekretet e mia, thot profeti Muhammed. Aliu është prej rrejës time dhe Xhaferi është prej degës time. Aliu është kebeja, depozita e diturinë të mia. Si unë që jam i pari të t'i kombi, ashtu dhe Aliu është i pari ti. Aliu zë trup, Aliu në trupin tim zë vëndin e kokos, Aliu është trup derde borqet e mija. Në besitarët është si mbretër e shanë në gjua të plenës. Aliu duke të mbaraj se ju i më gjesi. Aliu funde krye është plëtsuar me besim. Aliu është i zot i hapon tim në ditën e gjukimit. Aliu dhe antarët e të janë fitusin në ditën e gjukimit. Aliu është i pari më katës dhe i beja dhe shkërkuesi. Aliu është i pari të drejtave dhe vrasin të pabindurve. Para thëndi e fletës së besimtarit të dashurja dhe janin. Lejmoni se ai që do anin të pregatitet për të hyrë në parajs. Ai që do më tonë anin më ka të të uvërnua të profeti. Ai që uvërret një klipet një tim është hipokrit. Ai që ndahet prej Aliu është ndarë prej me, dhe ai që është ndarë prej me është ndarë prej Zotit. Ai që kundështon Aliu për të rashgimin e halifetit, do i budoj të tjetë prajë. Ky është ati, që mishi im është mishi ti dhe gjavu im është gjavu ti. Mos e urreni kur ati, se është i bashkuar me fëmijën e Zotit. O njerëz, mbas me i pari juaj, është Aliu, ka thënë profeti Muhammed alayhis salam. O Ali, do të pësosh shumë mbas me, po mos lufto. O Ali, Zoti mall ty dhe parafisin tënd ju ka falur. O Ali, ti mbas me e zi kombi tim konfliktet e tyre. O Ali, ti të orientosh për rrugën time. O Ali, ti e për mua si Haruni për Musa. O Ali, ti mbas me e pari në qdo besimtari. O Ali, do luftosh dhe do vritesh. Lumë ti dhe ata që vërëtojnë dhe dashojnë ty dhe rrugën tënd dhe minore. O Ali, ti e mirë bërës dhe bujarë. O Ali, nuk të dashuron ty përveç të besimtarit dhe nuk të urren ty përveç të një mos besimtar. O Ali, ti zë fundin e qabes, sepse ty ta bëri Zoti nasib të lindja ti brenda. O Ali, ti do të lash trupin tim dhe të paguash borxhin tim. O Ali, ti je zotnues në këtë botë dhe në botën tjetër. O Ali, ai që të do ty më ka dashur mua, dhe ai që nuk të do ty nuk më ka dashur kurrë mua. O Ali, ju porosis si u një mirë me njerëzi. O Ali, ti dhe antarët e tu do t'jeni gjithmonë në buzurin tim. Unë jam i pari djemë dhe ademi, dhe Aliu është i pari i besimtarve. Unë jam friksusi dhe Aliu është të rëgusi e rëgusë të drejë. Unë jam shtëpje i diturist, dhe profetit dhe Aliu është porta e saj. Unë jam qyteti diturist dhe Aliu është porta e ti. Unë dhe Aliu jemi provat e Zotit. Në torë, e qërë. Unë dhe Aliu jemi prej një peme, dhe njëzia janë prej një peme të ndryshme. Për tre persona ma mundjehet parajsa, për Aliu të birin e Butalibit, për Amarin të birin e Jasirit, dhe për Selman Farisi. Unë jam qyteti diturisë dhe Aliu është porta e ti. Ai që do diturin, i drejtohet portës. Ai që nuk do të mirën e Aliu, nuk do të mirën time. Ai që nuk do të mirën time, është i papësushëm. Ska të drejtë njërit me vynë faktore papastur, pa u pastruar, përveç se Aliu të birit e Butalibit. Mos dyshoni kur për Ali, se është më i rrethë në besimin e Zotit. Më i ditur në përkombin tim dhe mbas me e është Aliu. O Zot,
ndërroj aty që ndërron Ali, i pari që u falë me mua është Ali u i biri e Ebu Talibi. O Ali, ti e më i respektueshëm i tyre, u falë me në një për mua e për Ali, 7 vjetë para se të lindesh në njerëzia. Shëmbëllëtyre Aliut në Kur'an është si kulubullahu, po të mos ishte krijuar Aliu, Fatimia nuk do të kishte bashkëshorë, dhe imami Hyseni, imami Hasani do të kishin bafë. Çdo profet ka pasur zëvendës dhe trashëgimtar. Ali është zëvendësi dhe trashëgimtar i thotë profeti Muhammed. Ali është me Kur'anin dhe Kur'ani është me Ali. Janë të pandarë dresat të në havuzin e tij. Agitatorët e fes kanë qënë tre. Për Musa ka qënë Jusha, i biri Nunit. Për Isan ka qënë Sahibi Yasin. Dhe për mua është Ali i biri e Butalibit. A i që përnajqet me diturin e Ademit, me kuptimin e Nunut dhe me karakterin i Ibrahimit, dhe të drejtojt Aliu të birit e Butalibit. A nuk jam unë më i zgjedhur i besimtarve, i pari ati kombi jam unë, dhe Aliu është i pari i ti. Kush do Ali më ka dashur mua, kush më do mua ka dashur Zotit, dhe kush urren Ali më ka urrëver edhe mua, kush më urren mua ka urrëver Zotit. Kur do të vitë dita e gjykimit të përgjithshëm, do të thirren dhe nis nga mesi fronit gjinor, o Muhammed, sa të mirë e keni atin Ibrahim dhe vëllan Ali. Qëndresa dhe rezistencia Aliut në përpjekjen e ndekut janë më të vlefshme se veprat e kombisin deri në ditën e fundit. Ai që do të përfitoj nga diturie e Ademit, nga bindësia e Nuhut, nga urdhësia e Ibrahimit, nga seriositeti i Musait, nga fjala e Isait dhe të drejtohen Aliut të birit e Butalibit. Për mundje shpeshkere Aliut në shlifani dhe i Zotit. E drejta është me këtë. Këtë fjallin ka thënë profetin Muhammed duke daluar me kisht imam Aliut. O Zot, ndihmoj apo të ndihmon Aliut. Ai që më beson dhe më vërtetot mua, le të pasoj Aliut dhe ta besoj atë, se besimi ti është besimi im dhe besimi është besimi i Zotit. O Aliut, ti je i parë dhe mbas meje, që do të trokasësh në portën e parajsës dhe do të hysh pa llogari. Zoti madh, për dit, unë burit e njëve për Ali. Inteligencë u pjesua në 10 pjesë, 9 pjesë e ka të në Aliu të birit e Butalibit dhe një pjesë gjithë njërzis. Të parë të të hynë parajse janë këto. Unë, ti, profeti Muhammed, Aliu, Hasani, Hyseni dhe të pasëndindurit tanë, atarët tanë në të djatë dhe në të majtë dhe të gjitha ta që do të pasojnë Aliu të birit e Butalibit. Po të jetë se toka dhe qie i fihe në balancë, për peshim, peshon më shumë besimi Aliut dhe dashuria ndaj tij. Si kur të përmbledheshin njerëzia dashurinë e tyre rreth Aliut të birit e Butalibit, nuk ishte përse të krijonte Zoti së tërë. Ai që vdes me urrëtjen e Aliut në zomër, vdes i pabesueshëm. Shikimi në fytyrën e Aliut është një falje. Qëndrimi i Aliut në lutë me në amër bin Abdullah është më i preferuar nga falja e gjithë momit deri në ditën e fundit. O Ali, Zoti madh, ju ka pajisur me një cilësi që nuk e ka njeri në botë, e cila është moslakmia në shijet e kësaj bote, dhe kjo nuk përfitohet me gjë tjetër përveç se me dashurinë tënde. O Ali, sikur të gjithë njerëzia të përfitonin cilësitë e nevojshme për të afruar tek Zoti, ti me cilësitë tuaj ke kaluar ata, mbasi ke përfituar gradat më të larta në këtë dhenatie. Zoti shëmbëllet Aliun të birin e Butalibit të parin duke e pasuar nga mëkatet si një të kulluar. Ai që do Alin me zemër ka 1/3 e shpërblimit të ati kombi. Ai që do Alin me zemër me gojë me trup ka gjithë shpërblimin. Ai që vdes për dashurinë e Helibekit tim vdes dëshmor. Ai që vdes me dashurinë e Helibekit tim vdes i farë. Ai që vdes me dashurinë e Helibekit tim vdes besimtar i plotësuar. Ai që vdes me dashurinë e Helibekit tim e për paralajmërim engjëjve të vdekjes pjesë marrin në ti në parajsë. Ai që vdes me dashurinë e Helibekit tim dërgohet në parajsë me sëmuni, siç dërgohet mundësia tek bashkëshorti i saj. Ai që vdes me dashurinë e Helibekit tim i hapin dy dyert në parajsë. Ai që vdes me dashurinë e Helibekit tim vari ti bën një vend vizite nga lëngjet e Zotit. Ai që vdes me dashurinë e Helibekit tim vdes në rrugën time. Ai që vdes me urrëtinë e Helibekit tim i vjen në ditën e gjykimit para publikut duke patur të shkruar në ballë të larguar nga mëshira e Zotit. Ai që vdes me urrëtinë e Helibekit tim vdes i pabesueshëm. Ai që vdes me urrëtinë e Helibekit tim nuk merr pjesë dhe nuk shjell kënaqësinë e parajsës së Zotit.
Unë jam i fundit profet, dhe ti o ali e i fundit më këmës. Në basë meje, do të ndjasin një grindje, ku ju më bani manë në aliu të pirit e butalimit, se a i është i pari që më besoj mua, dhe do tjetë i pari që do të më përfajsoj ditën e gjukimit. A i është besniku i mëj malë dhe mëj dalëgurit të t'i kombi. A i është mbreti besintarve, ku se pasuria është mbreti i të këqiave. A i që do alinën në gjellëri, e siguron të zotë në ditën e gjukimit të ti. Ky është aliu, i pari besintarve të njërzis, dhe i fundit besnik që ndrues në rrugutime, dhe i pari që do të ngrihet në ditën e fundit. O Ali, ti e më këmbës ti, lufta jote është lufta ime, qetësia jote është qetësia ime. Ti je imami dhe ati tundjet imamove, të cilët janë të pastra dhe të pafajshme, dhe në mes të tyre është me Dhiu i cili do të mbush tokën me drejtësi dhe me bindje. Mirë ai që urren Aliu të birin e butalimit, një person që dashuron ty dhe bitet tu, për hir të Zotit do të futet në varmën tënd dhe të bive tuaj, dhe merr pozita të larta. Ti o Ali e Jezusi i skëterës, të dashurit tuaj fut Zotit në parajsë dhe kundërshtar të tyre në skëterë. O Ali, ti e qyteti i rrugës së drejtë, ai që hyn kalon dhe ai që largohet humbet. O Ali, unë jam qyteti i diturisë, ti e porta e tij. Mashtron ai që thotë si ka hyrë në qytet pa kaluar nga porta. Unë jam qyteti i parajsës dhe Ali është porta e tij. Ai që do parajsën, letë drejtohet nga porta tek Imam Aliu. Aliu është prej meje dhe unë jam prej ti. Mishi im është mishi ti. Gjaku im është gjaku i ti. Dhe ai ndaj mua zëvendin e Harunit të Musajit. Dëgjoni dhe dëshmoni si ky është Aliu i pari i muslimanëve. Ai që lufton Aliun ka luftuar Zotin. Aliu është prej meje si vetja ime. Ata që binden atij më janë bindur mua. Urrejtja Aliu është një faj që as i pendim ose pa mirësin e shtyën. E shikoni jetën si u bë, fletën flet, a lezoni botën që më një. Mirë se mirë, mirë se mirë, në rrën si suta, me rapa, me rapa, në rrën si suta. Përësin me sa bukuri, soko preti mamani, me gazde lili, mirë se mirë, Merhaba, merhaba, ne kusi suta Me mënda shahabë sira dhe në kanë kërësi Ka dhe shurë roba dhe mira për shumë zidi mirë se vjen, në kusi suta Merhaba, merhaba, në kusi suta Si disa të patë arë duke përcepta Yjet me petka të zjata me shumë më gjenda mirë se vjen, në brusi suta Merhaba, merhaba, në brusi suta Dhe u yjet camët e për me buje feston Nuk shihet yllë tjetër që shkytu lëzon mirë se vjen, në brusi suta Merhaba, merhaba, me brusi sultan. Do gjallëri, gjithë me këngë këtë dit për në drohori. Mirë se vjen, në brusi sultan. Merhaba, merhaba, me brusi sultan. Po lëgjin e po festoj, në qoj në madhështi. E mërin e shahu të dhoj. Gallery, mirë se vjen, në brusi suta, merhaba, merhaba, në brusi suta. Mirë se vjen, në brusi suta, merhaba, merhaba, në brusi suta. Nuk që dhe sot një shabon prelaje, Mirë se vjen, në brusi suta
Birkit, nuk kam shumë fjalë për thënë, për si herë e parë Sultan of Rus në Teqen e Sarandës, normalisht që s'kam bërë asnjë ftesë dhe çdo vit s'kam për të bërë asnjë ftesë. Si për Sultan of Rus edhe për Vesin Azhurez. Ne jemi të gjithë Teqen shtëpije të gjithës. Fakiri është kujdestar i kësaj që mundojmë ta ndërtojmë, mundojmë që mundin djersën kontributet tuaja të qojnë në vend dhe të mos e prish kush, ama shtëpia, kjo është shtëpia e Zotit dhe shtëpia e të gjithëve. Herë tjetër mos prisni më telefon nga unë. Lu te poi moi papu
Oh,
Luftul te
Oh, dear.
Yeah.
Sim.
foarte gher. Pare în vreme parfum, e încercat grec, nu întâiat din mama liu. Zot, eu îți dăm mirësie dhe breqet în familie tuaja, më keni shëndetit, punën e mbarë, jetën e gjatë dhe ardhësit nga hera në të derë. Të zuar.